Ish kryeministri Sali Berisha ka vijuar me akuzat ndaj kryet PD-s Lyrzim Basha, teksa zhvilloi një takim me Demokratët e Vlorës, i thashë që është lider i thyer dhe nuk u bëhet prit bashkëpunëtorëve, u shpreh Berisha në fjalën e tij. Sipas Berishës, në zgjedhjen 25 prillit, vetëm 19% demokratëve votuan për Bashën dhe në vend dërheqjes ai mendoi për veten e tij. Pas 8 vitesh nuk arriti dot të marr as të siguroj as votat e vitit 2013. Në vitin 2021 të dashur miq, jemi 12% më pak në vota se në vitin 2013. Unë i kisha thënë atij se ti je lider i thyr, se nuk vriten, nuk u dilet në prit bashkëpunëtorëve, në rësirë dhe i gjurën. Një nga një i ekzekuton politikisht se s'pëlqejnë ty. Me datën 25 prill, vetëm 19% e zgjedhësve të Partisë Demokratike kishin votuar për ish kryetarin e partisë Lyrzim Basha. Zotëria në vend të dorëheqjes, jo, mendoj për vetë e ti. Dolin konferencë, shtypi thashë një masakrë elektorale. Humbja ishte e të mërshme, ja u themu një, se do të themi atë që është, Edi Rama vodhi vota. Dy fishën e 2017-ës. Ky u mor me karrigën e tij, sepse kishte frikë, e din vetaj nga kush, por injoroi dhe kjo e dyta është absolutisht tradhti ndaj jush, ndaj 610.000 zgjedhësve që votuan për Partinë Demokratike. Ndërkohë për një rikthim të mundshëm si kryetari i PD, Berisha u shpreh se kishte vendosur të mos kthehej më kurrë, por rrethana të tilla të zënë nga varri po të jesh sipas tij. Ju garantoj se në qëndrimin tim nuk ka patur asnjë lloj shkaku tjetër përveç një vendimi të largimit tim pa kthim. Unë u largova dhe në çdo dalje largimi është pa kthim. Në qoftë se unë shikoja ose imagjinoja të kthehesha, unë do të rrmirja projekt me projekt, por kisha vendosur mos kthehesha kur, ja u them haptas ju. Mirë po, rrethana të tilla të zgjoj dhe nga varri po t'jesh. Ndër të tjera, Berisha nuk ngurroi të hillte akuzat ndaj kryeministit Edi Rama.